Të gjitha institucionet arsimore në Kosovë janë hedhur një grevë të përgjithshme një ditore për të bërë trysni qeverisë të miratoj ligjin për njohjen e statusit punonjësve të arsimuar që kanë punuar gjatë viteve 90. Nëse kjo nuk ndodh, ata paralajmëruan se do të zhvillojnë muajin tjetër greva me afat pacaktuar. Hollësi sjell raporti korrespondente son Edlira Blaca. Në Kosovë, shkollat fillore, ato të mesme dhe universitetet publike janë hedhur në një grevë të përgjithshme një ditëshe për t'i bërë trysni qeverisë që të miratoj ligjin për njohjen e statusit të punonjësve të arsimit që kishin punuar gjatë viteve të 90-ta në atë që njihej si sistem paralel i arsimit në Kosovë. Kryetari i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, Ramanja Sharaj, tha se nëse nuk do të realizohen kërkesat e tyre deri më 13 prill, atëherë greva do të rifiloj me afat të pacaktuar. Dhe i kemi dhënë afat mjaft qeverisë, e dini, nga 12 marsi deri më 13 prill, qetëra agoj, që ta kemi ligjin për vitet 90-ta, që ta kemi ligjin për paga ashtu si që meritojmë. Kryetari Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avni Ajdini, u bëri thirrje institucioneve që të realizojnë të drejtat e punëtorve që në vitet e 90-ta punuan në arsim pa u paguar. Kisha apelu te ministri për çështje financiare të filloj të lumtoj të gjej buxhetin dhe të realizoj kërkesat të cilat ju kemi drejtuar. Mirë po, Ministria e Financave për mes një komunikate për media ka sqaruar se mbështet kërkesat e mësimdhënësve, por që ata duhet të presin dhe të respektojnë procedurat ligjore, ashtu si që përcaktohet me ligjin për buxhetin e vitit 2018. Kjo është hera e tretë brenda këtij viti që institucionet arsimore në Kosovë mbajnë grevë me kërkesat e njëjta. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.